Se ishte djali i ri. 70 vjeç është djali i ri. Ja, shoqja ma e re. Sa vjeçare shoqja? Ja 56 vjeç. Ajde të kona. E dyta. Ai duhet pak ma tepër, se mos jon gjallë duhet me dasht. Po, a? Ma shumë se po. Jo, ma shumë jo, po si në gjysë. Djali më ka gjetë. A djali të ka gjetë, a? Djali halal. Djali halal. Po, më tha, a që që martu, po, më pse jo, thash, pi që tashtit. Ka 85 vjetë më ka dhe gruja. 90 pa gru kom nejt. Kur shkosha te shpia, shpia më doke ukë. Shpia. Ha! Pa gruës jetohet ma. Që tash jena të gjithë me Ronin bashkë, jemi në qendër të fshatit Krushë e Madhe. Kena ardhë këtu me vizitu banorët e fshatit Krushë, po na lënë përshtypje për të mirë. A beson çfarë fshati i mirë, çfarë njerëz për mrekulli. Po ngjitëm nalt të shohim se a ka me na përgjigj sot qytetarët e këtij fshati. Po shohim një banor tha, a po bën fotografi. Qysh të kem bac? A je lodh? A je mirë që Po, dorën? jo, mirë, Qysh të kem? Qysh po kalon? mirë, bre, Me mirë. shnet? Si Si djali i ri. Sa vjet i kim bal? Sa po thush ti, aj? Ja 65. Jo, 70. 70 për Po. pak. Shneta mirë? Je mirë, be, mirë. Qysh po kalon ti me? Me halle me derte? Mirë, me që të ka pak, si djem të ri. Si djem të ri. Ko, pa djali i ri. Qafi pak, atë për qafi pak. Sa djali i mirë. Si djali i ri. 70 vjeç është djali i ri. Çfarë djali i ri? A e ki shoqen jetë? Po, ja, shoqja ma e re. Po, a? Sa vjeçare shoqja? Ja, 56 vjet i ka. 56 vjet. Se Qashtu ma herët kona? e dyta. A e dyta grua? Po. A të kona, a e tonë të kërën dytë ma të ma shumë se të parën? Ka të më drejt. Ka të më, si e qajini ju tri nga të dyta ma shumë. A e tërë ma shumë? Grua e dyta, a e tërë ma shumë. Po i duhet pak ma tepër, se mos jon gjallë duhet me dasht. Po, a? Ma shumë se të parën, a? E. Ma shumë se të parën, a? Jo, ma shumë jo, po si në gjysë. Si në gjysë, a? E? Që sa e martu me gruën e dytë? Që 15 vjet. Që 15 vjet. A ki fëmijë me gruën e dytë? Ja. Jo. Me të marrin kum pasë dy djeme, katër qika. Po. A më dëgon, a xhelozon fëmia që martove për e dytë? Jo, më pse më xhelozu? A thanë ata martova, a? Po, ne, qysh. Se ti sa s'lejojnë do fëmijë. Jo. Janë pak xheloza. Ja, ja. Po më duket i pas ke prit me të mirë ti, Ja, a? ja, për gjatë vërsën, djali më ka gjetë. A djali të ka gjetë, a? Që çfarë djali pas ke, a? Halal të ko. Djali halal. Djali halal, qysh ta? Po, Ta më tha- refuzoj ti? Po, më tha, a që martu, po, më pse jo, thash, pi që tashtit. 45 vjetë më ka dhe gruja, kur i kom pas. Po. Edhe unë 9 vjetë pa gru kom nejt. 9 vjet. A ke të shtira 9 vjet zeza. Aj, më dhvetë, që të më qe. His më shemë. Kur shkosha te shpia, shpia më doke ukë. Si ukë më boke. Ukë më vike marrë më shku shpi teme. Qa që s'të ikin në shtëpi? Ha! Pa gruës jetohet Shtirë. ma. Si jetohet. Edhe e more gruan e dytë, po. ura atove. O, bro, që të farë. A të respektojnë? Uj, qysh jo. Fëmin? A konsiderojnë tamam si non se non problem ju bo? Pa tash. Qysh ta bon vetën? O, kjo pi prajt mirë, o, tha mirë. Kjo është ma e mira është. Po. E, me gruan e parë, a më kujtën, çfarë kujtime ki për to? Që të kam tek ai gruaja e parë. Po, çka me thonë tash ajo mu ka Po, ecë. çka ki diçka që e ruan për sana pi kujtimeve tëna? A ki kalu mirë gjatë sa sekondë? Mirë kum kalu me to, te në atë moment mirë, mos a ne domni. A e kanë burr që e kilo me dal, ku ka dasht ajo? Pa i valla A edhe ki ndalu? hiq, edhe e kom quë, Ku e ki qu? në për sebep. Që për sebepe? Kështa keni dalë më shëtit në herë bashkë? Ja, Pazar bashkë, naj. Në për pazar, po, këso. Me pi naj kafe, naj sok diku, naj ikon kështu. Në pazar, me shite, sanë. Kështu jo, se kemi Vikem në mojke. Po. Se atë e thmija vogjël janë konë. U do edhe pillvaznive. U do shta jo, vikem në mojke, po. A e kanë burri shtiri? A i ke dhënë urdhër ashëm? Jo, ma, jo, ma i urtë jam konë. Ja. Me loqe. Qa sa i mirë, po Me loqe. Pra, po do kish i mirë, po do kish tamam me loqe. Unë po du më të përshëndet shumë, më bo qefi që të pas shumë. Ani, Na zbukurove ditën edhe ti neve, a? Faleminderit, faleminderit. Kalo mirë, na do na mi hiran fshatit Krushe ka pak qështu, ka pak mi u gacmu, Jo. jo këshir ka pak. Ai mi në rregull. Pa e një në rregull. Trujt Zoti, faleminderit shumë. Faleminderit, Shumë edhe ju. faleminderit. Kalosh mirë.